Administratori i Britanisë së Madhe Norman, një ditë pas protestës kombëtare, ka shkuar në zyrë kryedemokratit Lulzim Basha. Në fokus të këtij takimi ishin protestat e opozitës si dhe kriza politike e cila ka mbërthyer vendin. Ky takim vjen një ditë pas ndërkombëtarët kanë dënuar aktet e dhunës dhe u kanë bërë thirrje Bashës dhe kryemadhit që të mbajnë përgjegjësi. Një ditë pas protestës së opozitës së bashkuar, ambasadori britanik Norman ka zvarkuar në zyrën e kryedemokratit Lulzim Basha, ku zhvilloi një takim kok më kok për rreth 40 minuta. Në fokus të këtij takimi ishin protestat e opozitës dhe kriza politike, por ende nuk ka asgjë zyrtare pasi kryedemokrati Basha zgjodhi të heshtë përpara interesimit të gazetarëve. Ndryshe nga herët e tjera, Basha nuk ka qenë i shoqëruar nga sekretari i përgjithshëm Gazmend të Bardhi, por i vetëm. Pas 25 minutash takim kok më kok në zyrë shkoi dhe aleati besnik i kryedemokratit Fatmir Mediu. Ky takim vjen një ditë pasi ndërkombëtarët një zëri kanë dënuar aktet e dhunës në protestën e 11 majit dhe kanë bërë thirrje të drejtë për drejtë Bashës dhe kryemadhit që të mbajnë përgjegjësi. Në reagimet e tyre ata kanë bërë thirrje që palët politike të ulen dhe të dialogojnë dhe për t'i dhënë fund krizës politike në vend, ku sipas tyre protestat pozicionojnë në rrugën e Shqipërisë për integrim në Bashkimin Evropian. Që për 3 muaj opozita ka djegur mandatin dhe ka nisur protestat e njëpasnjëshme kur kërkohet një qeveri tranzitore pa Idi Ramën kryeminist, që sipas tyre do të punësonte zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme.